Në seancën e kuvendit komunal të mbajtur para ditën e sotme, theks të veçant, zuri tema e komisionit për emërtim të rrugëve, më konkretisht, digitalizimi i punës së komisionit përmes sistemit Ares. Brahim Osmani nga vetëvendosi ka kërkuar që të zgjidhet çështja e pagesës për këtë komision, pasi dy anëtarë të komisionit kanë edhe tjetër pagë bazë. Kjo propozim pronë nga ekzekutivi, që ne ka punë për këtë anëtarë të komisionit, njëri prej tyre nuk duhet të jetë, për arsye se propos edhe që është konflikt interesi, edhe ligji nuk ka lënë të ketë edhe një rrugë për shkak që është antori kuvendit edhe të ketë në boza mëjure po që është këtu. Për shkak këtu e kanë caktu kompenzim për antorët e këti komisioni do të jetë shumë prej 500 euro në muaj. Pra këto edhe ligji për, që, për finansa publika nuk e lejon, po edhe për ligji poga nuk e lejon për shkak se ko këtu edhe antorët e kuvendit që i punojnë dy poga që janë në shtetërore dhe nuk e morin. Pro edhe këtina nuk ja lejon, unë edhe në KPF e këmëllon vredet e mija, pro këtë duhet jetë me ditje sukur që e kemë në komisionit obligative. Raportin e punës e këti komisionin në detaje ka prezentuar koordinatori komisionit një heret edhe asamblejist Faik Selmani. Qëllimi këti raportit pra është për me informu kuvendin për punë që janë kry dhere me tani dhe thot në sistemin e adresat edhe që kam betet në të armën, për mu kry, për mu plëcu që kjo sistemi adresa. E kemi vendimin e kuvendit vitit 2019 të emërtimit të rrugve që jemi duke e përpunu në sistemin e Ares, po ashtu jemi duke i përpunu edhe numrat, si dhe jemi duke i përgatitur ta implementojmë komplet që të raportin e vitit 2019 në teren. Qka është arritë dhe me tani, unë dhe t'jam shumë shkurt, se qëllimi është që ta pasqyroj ata pjesën e fundit, qka duhet në tarmën më përnu për më përmbyllë komplet sistemi adresa. Si pas vendimit vitit 2019, dhe thot janë gjithsej 1536 emërtime rrug të emërtuar në komunën e Frizojt, prej tyne janë sistemu ose janë digitalizu në Ares, 1519 emërtime, kanë bet edhe 25 emërtime pa u digitalizu. Arsyeja më kryesore këtyre 25 emërtime është se duhet gjeometri niveli qëndror me bo dhe masandaj kur ta bën skicimin, atëherë na mbetet neve për mi plësu këto me emra edhe me numra. Po ashtu janë edhe 96 rrugë që janë të emërtume, janë edhe të skicume, janë plëcume edhe në Ares, mirë po problemi është se që të rrugë kanë pësu ndryshime në kovit fundit, për shamëll kanë shkurtim ose zgjotje të rrugëve, edhe këto duhet plëcuhen nga ona nivellit qëndror, edhe në momentin që plëcuhen, atëherë për momentin këto rrugë konsiderohen që janë në pritje për aprovim, dere sa nuk bon që të plëcime. Rreth kësaj qështje pati reagim edhe nga antarët tjirë të kuvendit. Nga jo që e tha Faiku, del që komplet procesi i futis së dhënave në sistem varët komplet prej të ndere që kom bo prej ministris. Të ndere, Faiku doli, do të nga të regu, a të tjetë do të në preferizaj për krejtë Kosovën. Edhe të ndere, se që di, mund tjetë 3 vjeqarë. Na pa e vazhdojmë për një vetë. Komisioni nuk mundet me bo punë 3 vjetë pa e prit kompanin me i kry punët në Ferizaj. Pa e krynë numrat që thabë janë 50.000, e që është numri madhë. E nësë është në gjithë Kosovën, atëherë du me thonë, kjo komision du të mja vazhdu për 3 vjetë, jo për një. Tjetër është, e kemi diskutuar edhe në KPF, punën e një antarit cili mon orar të regullt në bifurkacion të torë. Edhe koordinatori i komisionit u arsytu me faktin që aja është ekspert dhe kemi nevojë vetëm për ekspert se skatë e tjerë. Në fakt tash e morën informatë që nuk është sakt. Kemi edhe antarët kuvendit që janë ekspertat e Arisit dhe nuk është mirë që marrë me informatat pas sakta me na manipulu. Kjo është një proces që ka fillu që 10 vite edhe nuk është kry deri tani. Pra ndaj nuk jam për me ndërprej këtë proces dhe me mbetë gjys e pas taj prap pas disa vite prap me onë njëtën situatë me formu komisione dhe të tjera dhe me kry njëtën pun që veç këta kanë fillu. Dhe të nuk janë edhe 50.000 tjeshtë
objekte për digitalizim, po 36.356 hyrje të objekteve individuale dhe kolektive po që janë digitalizuar. Do të mbetet edhe një pjesë tjetër. Prandaj një prej punë, disa prej punëve i ka kryer ky komision dhe mendoj që është mirë me fillu me vazhdu. Këta persona unë nuk kam, do të nuk jam as për as kundër, edhe nëse ndryshohen ose mbesin njëjtë, po mendoj që këta përderisa kanë kryer një punë deri tash, nuk po shanë fare arsye mi ndryshu. Nga drejtori i pronës gjeodezise e kadastrit Sabri Murseli u prezentuan disa propozim vendime për ngastra të ndryshme e kadastrale, ndër të tjera u përzgjedhën edhe dy antar nga kuvendi për komisionin për bursa.